Del Lista, këta du t'jen VIP-at e Big Brother VIP Albania 3. Ka mbetur edhe pak dit nga starti i Big Brother VIP Albania. Spektakli shumë i dashur për shqiptarët do të nisë në 13 janar. Përpos kësaj promoje, Top Channel ka zbuluar pak dit më parë detajet vogla, por kjo media ka zbuluar edhe emrat e VIP-ave që do t'jen brënda. Me gjitha të tashmën, një list me 28 emra të njohur po qarkullon në rjet, të cilën e keni si më poshtë. Romeo Veshaj, Jul Deda, DJ Geek, Tracy Sedini, Arta Elezaj, Olsi Blyku, Roza Lati, Alessia Bami, Adrola Dushi, Ina Pojani, Francesca Jace, Sara Islamaj, DJ Krak, Zaza, Mevlan Shaba, Visjanu Kcenaj, Bardhi, Cubi Metkaj, Graciano Tagani, Ledian Agaliaj, Merito Mjekishi, Bjordi, Angel Hoxha, Albinako, La Fazani, Ksenja Shoshaj, Fation Kuqari dhe Adelina Tahiri. Të shohim se sa do tjetë kjo list 100% e sakt, por dim të themi se kjo do tjetë lista e cila personat mendohet të jenë Big Brother për këtë sezon të ri.